Mirësejo gjejtë dashur fëmijë. Sot në gjuhë kemi temën arushët dhe delpra. Në këtë pjesë ju do lexoni rritshëm tekstin dhe me intonacionin e duhur. Do shpjegoni fjalët e reja të tekstit, do përcaktoni 2-3 tipare të fabulës, tregoni brendinë e pjesës dhe përshkruani me fjalë të thjeshta personazhet. Përpara se të filloni me mësimin, kujtoni dështim për fabulat. Janë gjeni letrare, shkruhen në prozë ose në vargje. Personazhet janë kafshë ose bim dhe përcjellin një mesazh. Dhe me që jemi te fabulat, mos lini pa lexuar librat për fëmijë, fabulat e Ezopit, La Fontaine-in, prallat klasike dhe shumë libra të tjerë. Ka pa fund libra për të lexuar. Ja disa shprehje për librin. Libri është miku më i mirë i njerëzit. Njeriu pa libër është si pemë pa rënj. Libri është dritare prej nga ne e shohim botën. Dija është flori. Dhe tani kalojmë tek mësimi. Shikoni figurën. A i njini këto personazhe? Janë kafshë të egra apo kafshë të pjake? Zdini për delprën, po për arushët, keni lexuar ndonjë prallë për to? Arushët dhe delpra. Që ta lexoni mirë dhe me intonacionin e duhur. Fabulën duhet që ta lexoni disa herë. Dhe të nënvizoni fjalët ose shprehjet që ju nuk i kuptoni. Lexojmë. Arushët dhe delpra. Dy arush gjetën një rrotull të vogël djathi dhe vendosën të ndanin barabar. Ndërsa diskutonin, andej kaloi një delpër dhe i pyeti pse po diskutonin më aq zjarr. Nuk dim si ta ndajmë në pjesë të barabarta, u përgjigjën. E bëjun, tha delpra, dhe enda u djathin në dy pjesë. E shikon që është gabim, u hodhën për pjetë arushët. Njëra gjysmë është më e madhe se tjetra. Atëherë, delpra i dha një të kafshuar copës më të madhe. Tani është copa tjetër më e madhe, thirrën të dy arushët. Dhe delpra e kafshoi edhe gjysmën tjetër. Por sërish, copat e djathit nuk ishin të së njëjtës madhësi. Dhe kështu, kafshim pas kafshimi, djathi mbaroi. Por e ndam në pjesë të barabarta ama, tha delpra. Asnjëri nga ju të dy nuk mori një thërrim e djath më shumë se tjetri, qeshi delpra. Ju pëlqeu? Po ju, a ju ka ndodhur ndonjëherë të grindeni me motrën ose me vllajin? E keni psuar ndonjëherë si arushët? Mos bëni kur gabime. Dhe tani, punoni rubrikat në liber. Rubrikan lexoj dhe kuptoj. Të gjeni si u treguan arushët, të zgjuar apo me ndjelet. Po delpra, u tregua dinake apo e drejt. Gjeni fjallën e urt që shkon për pjesa, kur zihen dy vet, fiton një i tret. Apo kush ka një mik, ka një thesar? Si mendoni? Në fletore, punoni rubrikën shkruaj dhe shkruani bukur një pjesë që ju pëlqen më shumë. Që të kontrolloni një urit nëse e keni kuptuar si duhet fabulën, përgjigjuni këtyre pyetjeve. Si titullohet fabula? Cilët janë personazhet e saj? Çfarë gjetën arushët? Kush kaloi pranë tyre? Për çfarë diskutonin dy arushët? Si ndihmoi delpra? A e hëngrën arushët djathin në pjesë të barabarta? Punë të mbarë. Mirupafshim.